Çantat e Zeza në bagazhin e kësaj makine Mercedes-Benz në momentin që antidroga e Tiranës ndërhyri në operacionin që u kodua Green, ishin të mbushura plot me cannabis sativa. Droga e cila dyshohet se do të shitej në treg me më shumë se 2000 euro për kilogram, dyshohet se është kultivuar në shtëpi bari përmes llampave në jug të Shqipërisë dhe pasi u peshua, rezultoi të jetë 19.5 kilogram. Gazment Hoxha, 50 vjeç, e kundërshtoi policinë me forcë gjatë momentit të aksionit, por u arrestua. Në pranga bashkëme të përfunduan edhe Sajmir Gerbaj, 54 vjeç, Aleksander Kili, 37 vjeç dhe Orgest Beqo, 43 vjeç. Në sajt të operacionit, në shtëpinë Aleksander Kilit u gjetën edhe një pushkë me 200 fara kanabisi, të cilat u sekuestruan bashkë me dy makina dhe 7 aparate celular, të cilët do të ekzaminohen për të zbardhur detajet e reja mbi prodhimin dhe shitjen e lëndëve narkotike. Burime pranë policisë i thanë Report TV se grupi kriminal në fjalë ishte i përfshirë prej kohësh në shitjen e drogës, kryesisht në Tiranë. Shtëpia e barit ku është kultivuar dyshohet se ndodhet në jug të vendit, ku antidroga e Tiranës po jeton për zbulimin e vendodhjes së saktë. Në momentin që sillej lënda narkotike në kryeqytet, anëtarët e grupit ndaheshin në dy makina, njëra hapte rrugën dhe kontrollonte nëse ka apo jo prezencë të policisë dhe mjeti i dytë kishte në bagazh kanabisin, siç ndodhi edhe në operacionin e sotëm.